Para să tive isha în Itali. Edhe atje kisha një takim me një kryetar të komunës dhe me një prift, me një far prifti për një xhami, kishin një problem. Pa ajo që më intereson mu, shku me një përkthise shqiptare, e shkolluar, advokate, drejtësinë ka kry. Kur mbritëm aty te Selia, kishte një fotografi që i thonë të, këto thoi Maria, a zeti Merin. Ato me ndërë, me atë bebe në vogë, da. A di shka më tha, shqip, më ro shumë ketë. A di shka tha, doktor tha, që ku është nënë e zote? A shë, që saron, mu e di saron të mërë, më trukiti shumë ketë. Tha, doktor tha, nënë e zote. A ti nuk ishë moment, unë ti intervenuj. Besoni vëlezër të dashë, unë shkova më uniform, me shanë me gjybë. Mi disë të italisë, dole biskupje, krye priftin pritje, kur më ka po mu, unë nuk e kam vuruar, ato vlaznica, kur më ka po mu, e kam qenë kriqë. E kam qenë kriqë. E dhe rinë qështu edhe, dhe që më shef kriqë. Prifti. A kjo shqiptar ka shqip, tha, në në zonë. Mas ta zgati, ku du të vinë unë? Pas i krytëm atë bisedën zyrtare, në thirin kafe, e më thot ajo shqiptarka, shqiptarka katolike, tha, doktor tha, unë jëmë shumë e knaqur që ju kam taku juve si personalitet islam dhe biskupin si, në më thonë, personalitet katolik. Jëmë shumë e knaqur dhe unë e du qdo rrugë që qonë të zonë. Qdo rrugë që qonë të zonë. Që tu mbajme, vinja një vitë kuqe për fundi, o vajdashmë, ju tri, vinja një vitë kuqe qësaj. E du qdo rrugë që qonë të zonë. Edhe kjo më trokiti. Ama ajo në në zotit ma shumë më trokiti. Ama edhe kjo, thash tash mërët momenti, unë tash fridze rastin, ti dal haku, ti dal borgjë. Thash i gjo, na të folim Shqipta, thash nuk ka thash nevoj kush nga përktheje, se merim i dhe Shqipa, po. Sa ish përktheje se mnes mu dhe ati në Italion. Thash të folim Shqipta, po urdo. Thash unë e kam obligim. Nëse nuk ta thom një fjallë që tash, ti do të mpadisish në ditë kja metit para Allahu Bujala. Do të mpadisish mu. Do një plek, do një plak nuk e merve, do të më paditir, ne i thomë do të më tërzhitir. E mërët veshte, do të më tërzhitir, do të më paditish në ditë kiametit. Tha pse? Se ti më thamu nëna Zotit, unë nuk reagohë. Ti më thamu e du qdo rrugë që qënë të Zotit, unë bjo të reagohë të ashtë. O ti shqiptare ndeshme, shqyjot. Ta bëjmë e dije, se nuk ka shumë rrugë që qënë të Zotit. Ajo që qënë të Zotit është vetëm një. Po ti zdje dhe cilën ta dush, amon jo shumë, 2, 3, 5, jo, vetëm një rrugë. Cilë është ajo? La ilahe illallah Muhammedu Rasul. I dërguar Jonës, i dërguar Jonë sallallahu alaihi wasallam, asaj mu i thonë, i dërguar Jonë, pejgamber Jonë, e ka marrë një ditë një shtagë, një shkopë, e ka bo një vijë drejtë, dhe disa vijë në të gjatë dhe ca në të mëjtë. Dhe ka thonë, hadha sirati mustekimen fette bi uha. Tha kjo është rruga ime drejtë, mbajnje këtë. Drejtë, ola të të tebi usullë, musim djejnë të rrugicat tjera se të në qërësokat lënë dëlale. Të në qërësokat, dhe qdo rrugic ka një shajton që të krejnëm. Ajo drejtë kjo, që të qonë, la ilaha illallah, Muhammedu Rasullullah. Dhe Allahu jonë, Zotë jonë i vërtet, që ne i besojnë, në ka qunë një citat në Kurant, në librin e fundit dhe ka thonë, lem jelit, ve lem jule. Valem jule. Lem jelit, aj nuk ka lin. Asken, nuk është prindi dikuj. Valem jule, është fëmi dikuj. Pra, asë ti ka fëmi, asë ti ka prind. Aj është Allahu Bujala. Aj e thëtë nëna e Zotit, e baba i Zotit? Stakfirullah. Zotit s'ka asë nën, asë babë, asë bajs, asë gjanë, asë babë, asë babë. Aj është Allahu i përherëshëm pa fillim, kide, i përherëshëm pa marim, beka. Ajo është ganijun anil alemin, ajo është i plot fuqishëm dhe ajo është i pasuri dhe i panevojshëm për asken. Kur ja thashun të fjallë, ajo u emocionu dhe filloj të qarë, filloj të fshi lotër. Thash, ha, tha po unë e qëka të bëjë? A di shka të bështi? A di shka të bështi? Ta zgjedhish një rrugë, e cila të qonë të zotë, ti lonsh ato qera. Tha unë e duhet keme dhe mo bisej. Për së dyti kur shkova në një konferencë islame në Rimini,
Ajo kishte marr bashortin edhe nonën edhe tha du që ato fjalë që i ke thonë mu t'ja thush edhe këtyre se unë jam bind se Zoti nuk ka fmi, jam bind se Zoti nuk ka prit, jam bind se rruga që qonë të Zoti është vetëm shahadeti. Apo në edhe këtyre që tregojsh, ju tregove edhe atyre edhe ato elhamdulillah deri diku ishte një hoxha e din, një ish ambasador që ka qenë Saudi, një italian që ka pranu islamin, e njoftova me ton, thash mbahuni me ton, tash jini tut katër, nesër inshallah muslimat.